Duhet shumë me qenë e rëndësishme me kry veprën. Mirë po, me rëndësishme se kryrja e veprës me rujt veprën. A ki sistem për me rujt veprën? Gjdo njeri, vallahi, subhanallah, një shpisë të mërë, me qira, e thjesht me konkret. Pre gjërave elementare që i bjen, në shpit vetë është, kush? Frigoriferi. I rujt selet mërë në tapë. E përshëndështë si ka, plët pun tjera si ka. Po frigoriferi është shumë elementar. Me rujt selet më suprishat. Andaj, a ki ti, po thamë shumë kushtimisht një frigorifer, që i runë te, të frestat një ma gjithë më në punë të mira. A ki kësi sen? Apo veç kujtesemi të bojmë punën, të krymë, tani mo, nuk kam rëndësish me ble, ti mund me ble, njëse me lonë shpip, pa i mas dujtë e prishët. Du të me rujt, andaj, më rëndësish me ble, po, një brengë është qësh me ble, po brengë e dy është qësh me rujt. Njëri mund të ketë brengë qësh me ble një kërë, i po mas saj që fa brengë e ka mo, qësh me rujt, pas më rrugë dikon. Andaj, brengën e pare ki, qësh me e bu veprën. Le të mbetet brengë e dytë qësh me rujt këtë veprën. Dhe rujtja e veprën të ndëruar nuk nënkuptan me rujt veç për syfatsisë. Por rujtja e veprën si ka disa kuptime. Unë po du mja përmen veç një. Prej kritereve që njeri mund të vlerëson se a është duke uruajtur vepra e ti apo jo, është ndikimi i vazhdueshëm pozitiv i kësaj vepre në jetën e tij jepte. Për shembull, e ke bënë një punë mirë para 2 muaje. E din si e ke bëu atë punë mirë, një javë ditë me imani e kon bëj mirë. Një normal. Kur të bëni punë mirë, njëri me ngjinu Ramazanin, apo pas Ramazanin spaku në 2 ditë atë një jetë mirë. Një me iman mirë, me i fortë. Apo çdo vepër që na e bëjmë, nga obligime që i kryjmë, ajo vepër e ka një detyrë me pas një rol caktuar tonë për dëshim. Me ta përmirësu gjuhën, me ta përmirësu synin, me ta përmirësu veshin, me të rregulluar raporte me Allahun, raporte me njerëz, që kjo detyrë e punëve. Për aq sa punë të mira na mojnë aktiv në këtë përmirësim, për aq që në të freskëta frigoriferi po punon. Apo për aq sa këto vepra kanë pa ndikim 2 ditë rrit mos kanë ndikim, atëherë si duket është zbe fuqia, diçka është e mundshme. Nuk është e mundshme. Çish është e mundshme një njeri me fal 5 herë ditë namaz. 5 herë ditë me fal namaz, edhe pat me bëj gjunohin e caktuar. Kjo vetë për shkak se namazin si tu e mund të frigorifer, dilli pe prishën. Kjo është e qartë. Sallat inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Namazi duhet me ndalu nga moraliteti. S'ka qare. Të shysht një muslimanë edhe falet, edhe rrinë bashkë e kesh në bujnë muhabet. Allah bëhet të asë rrinë bashkë, mos i të falen, dahën këta. Nëse me i thënë Allah, kjo e Arab, në abdine edhe mu falet dhe rrinë, në kejta mu në mi bo. E po ta ty kush e ka mirë. E pa dushim se Allah u gjellore e ka mas mirë, dhe e ka flet ma drejten, se që ashtu të është. Namazit duhet me të largu për punët të qia. Nëse të largan, na e kena që një kompromis, një bashkjetes mes gjunaheve, punëve të qia dhe punët mira. Nësë të pengan edhe mu falë edhe me buke. Kjo nuk është gjendje normale, kjo është gjendje jashtëzakonshme. Kjo për shkak se punët si janë të umojnë frigorifer. Apo? E ata janë dopta, nuk e kanë freskin e mjaftueshme për të mbajt të frest edhe ty përballë gjunaheve, përballë punëve tjera. Prandaj duhet që të angazhohemi, të përpjekemi për ta bërë punën. Por duhet që të kujdesemi për ato që na ndihmojnë me lejen e Allahu xhallahu ala të na ruajnë veprat dhe krahas rrugës së veprave të na ruajnë vazhdimsinë dhe kontinuitetin e veprave.